Banorët e Dukagjinit kanë dalë këtë të hënë në një protestë para Bashkisë Shkodër. Ato kërkojnë vendosjen e monumentit të Lek Dukagjinit në qendër të qytetit të Shkodrës. Banorët shprehin se pavarësisht kërkesës nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga kryetari i bashkisë dhe nuk pritet në zyrë nga ky fundit. Sipas tyre, Shqipëria është mbushur me monumente të pushtuesve, ndërkohë nuk vendoset një figurë si e Lek Dukagjinit. Banorët protestuan dhe për regjistrimin e pronave dhe rrugën e Dukagjinit që ndërtohet brenda standardeve. Jena sot në protest para Bashkisë Shkodër për arsyen e vendosjes monumentit Lek Dukagjinit. Kemi rreth 2 vite që kemi bënë kërkesë për para Bashkisë Shkodër, qysh me kryetarin e parë, zotin Bars Pahia. Dhe sot ne kemi vendos monumente të pushtuesve, dhe realisht s'këna vend për atë që na ka ndërtuar themelet e kombit shqiptar, jo vetëm në Shkodër, me Hasan Riza Pash, por mundësisht edhe në Vërjo Pirë, ku gjithmonë grekët kanë pas pretendime për trojet tona, kanë vendos misotash ose e trashëgimtar parar s'tynet, mundësisht. Por kemi investironës mundësisht ushtartë, kemi ushtartë e Turkut, një kohë që kanë lënë jetën në Turqi dhe i kanë bo heroj në Tiranë. Ata njerës që bojnë të veprime, jonë anti-shqiptarë, jonë anti-populorë, jonë anti-njerëzorë, dhe nuk kanë vend në këtë vend. Për vendosjen e bustit Lek ka 2 vite, s'kena lënë derë pa trokit. Nuk na ka hap dera, se nuk kishim bas sot protest. Po dera nuk na ka hap te kryetari bashkisë. Ne do na hap dera, intelektual të Shkodrës, tan Shqipërisë, diasporës. Na kërkojmë nga kryetari bashkisë na presin, dhe të na japin sa më parë. Ta vendosim Lekën, dhe për këto pashk si po vinë, ta vëmë Lekën sa është i gatshëm. Ne s'po kërkojmë me bë dyqane, me vë dyqane, me bë një ndërtim palishëm, me bë pallate. Ne po kërkojmë 2 metrave në qytetin e Shkodrës për të vendosur Lek Dukagjinin. Identitetin ton kombëtar. Është mush, sikur tha parafolsi, tokë e Shqipërisë me vore greke e serbe. Me antikombëtar, me ata që na kanë vjedh kulturën. Ne dalim aty u thom, ne vollën lahutën. Ne sa volli kur kush lahutën ja u me vetë serbëve. Serbët kanë nisë me quen UNESCO kanunin. E qa? Me vjedh kanunin e Lekës. Kanunin nas po vim këtu me vun ligjet e Lekës. Po vim me vun Lekën. Me vun kulturën tonë, të arshikimnin tonë, se ne jena arbënorë, na nuk jena të ardhën këtu. Edhe për arsit e ki, po edhe këtë kryetar ashtë në djeni, se busti Lek Dukagjinit ashtë ba, edhe pret për të vendus. Në tonë Shkodër, e pikrisht ku këra kërkona, ashtë arsyeshme. Por ama, gjithësësi, ka arsye për të na pritë, se edhe në Dukagjin kur ka kënë, unë e kam thonë fjallën teme, se me mënimin e kryetarit bashkisë të Shkodrës, do të vendosin busin e Lek Dukagjinit për shpik. Lek Dukagjini ka kërë krahi djasë i Shkëndërbil. Lek Dukagjini ka projektu kushtetutën e parë shqiptare. Pa vërësit se sot ka ligje, ka shtet e tjera. U pregatit busi atë bogati, ka 2 vjetë busi që e kena bogati. Kanë investu ata njëzit tanë që janë jashtë. Kemë kërkua disa herë me në dhonë vendin për të bënë monumentin e Lek Dukagjinit. Fjallë të mira kanë gënë vazhdimisht. Bazan nuk është. Si kryetari parë që edhe i dyti, fjallë të mira për bazan nuk është. Në lidhje me kërkesin e banorit Dukagjinit, ka reaguar dhe kryebashkiaku Benet Beci. Në përmjet një postimi në Facebook, Beci shkruan se për shkak të agjendës së përcaktuar shumë kohë më parë, takimi për këtë të hënë ishte i pamundur. Ai garanton të gjithë banorët se dera bashkisë do jetë e hapur për të gjithë e në mënyrë të veçantë para Dukagjinit dhe do gjendet një zgjidhje përbashkët për monumentin që ato kërkojnë për figurën Lek Dukagjinit.